Mirëmëngjes dhe mirëseerdhët miqtë të Infomorning. Ju që jeni zgjuar deri në këtë çast, ju urojmë një ditë mbar, një fillim dite të mbar më saktë, sepse dita ka ende shumë orë përpara. Do të jemi sërish së bashku në këto 50 minuta në shoqërinë e informacionit të orëve të fundit. Në fakt kemi ende atë shijen e Ashures që nga dita e djeshme, dhe festa që kremtuan mbar besimtarët Bektashin, sepse besoi një ditë e rëndësishme dhe një festë e rëndësishme sikurse dita e djeshme nuk ka kaluar vetëm me aq, por sigurisht që atmosfera mbarte dhe vijon besoj edhe ditën e sotme për këtë komunitet, por jo vetëm. Si fillim ne do të shohim parashikimin e motit, si janë temperaturat në qytetet kryesore të vendit, kthehemi me të tjera zhvillime në studio. E mërkur 5 nëntor, njemi me shtypin e ditës, lexojmë së bashku titujt kryesor të gazetave të përditshme. Nisim me gazetën Shekulli, kriteret e reja për mësuesit. Intervista, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit, Plerent Ndreca, tregon reformën. Si do të largohen mësuesit pa arsim dhe si do të plotësohen vendet e lira? Mundësit të tjera për 1984 mësues, të rinjt do të emërohen dhe menaxhohen me një portal kombëtar. Detajet e masakrës, vrasja e katër fisht, akuzohet Gjuvani. Vrasja në një lokal nate në rrugën e Elbasanit, Kostandin Gjuvani i dyshuar i kryesor. Biznesmeni italian dhe djali ish prokurorit u vran aksidentalisht. Deputetja Gjuvani dorëzon mandatin, reagimet e politikës. Detajet i gjeni në faqen 4 në brendësi të gazetës Shekulli. Shohim të tjera shkrime, Ilir Meta, debati për miellin, histori, interesash, lobiste, në faqen 10. Intervista, Ditmir Bushati, Shqipëria do të hyjë në bashkimin e Europian brenda një dekade, në faqen 2. Opinion, Luiza në botën e vrasësve, në faqen 9. Vendimi, caktohen gjyqtarët e bandës së Tritolit, Sinanaj me ulje dënimi, në faqen 3. Erion Veliaj, projekt ligji i ri, 3200 minator dalin 55 vjeç në pension, në faqen 11. Wolfgang Petrish, vizita e Edi Ramës në Beograd do të shënoj rezultate pozitive, në faqen 14 dhe 15. Debatet në kuvend, jo makinave me gaz dhe me timon anglez, në faqen 12.
kandidatët, guvernatori i ri Nishani, takime me Ramën, Metën dhe Bashën në faqen 10. Këto ishin edhe titujt kryesor të gazetës Shekulli për këtë mëngjes të sotëm. Ne do të fokusohemi më njëherë me të tjerë tituj, do të jetë se radhës e përditshmja koha jonë. Shohim ndërkaq edhe kryetitullin, Zoti Rama mbyll kazinot, disiplino lokalet e natës. Në faqen 3. Pas tragjedisë së katër të vrarve, dje në morgun e kryeqytetit. Në foto të afërm të 19-vjeçarit Arber Demira, i cili u vra mëngjesin e dieshëm në një lokal nate pranë rrugës së Elbasanit, dje duke dalë nga morgu i Tiranës. Policia ka arrestuar 3 persona të dyshuar, mes tyre edhe Kostandin Gjuvanin, djali i deputetës së Partisë Socialiste Luiza Gjuvani. Vrasja e 4 fish të zbardhet motivi i masakrës Kostandin Gjuvani, autori i 4 vrasjeve. Luiza Gjuvani jep dorëheqjen drejtësia të bëj drejtësi. Kryeministri Rama, ligji është njësoj për të gjithë fëmijët tanë. Paloka vlerësojmë dorëheqjen jo melodramën e kryeministrit. Shkëlzen Berisha, Rama tallet me viktimat ndihmoi në lirimin e vrasësit. Masat jasi britanikët i vun frek kriminalitetit në klubet e natës, në faqen 5. Konferenca Meta Ballkani duhet të fitoj kohën e humbur. Opinion vjet si më i madh i energjisë është OST-ja, jo biznesi, një shkrim nga Zef Shtjefni. Koment fituesit dhe humësit e rinj të lindjes së mesme nga Joshka Fisher, në faqen 11. Investimet Rama, rilindja e Alpeve për të rikthyer në destinacion turistik. Projekti taksat e reja të gjitha uljet dhe rritjet në 2015. Buxheti i institucionet që marrin më shumë para, në faqen 8 dhe 9. Shëndetësi, transplantimi i qelizave për të ndihmuar të paralizuarit të ecë. Receta me bimë mjekësore, sëmundjet që mund të luftoni me gjethet dhe lëvoret e arrës. Këto ishin në titujt kryesor të gazetës Koha Jonë. Ne në këto momente në fakt do të ecim me të tjerë tituj, do të ndalemi në një tjetër të përditshme, do të jemi me gazetën Standard, shohim titullin kryesor të saj, nesër konsultimet, Nishani, negociata me Ramën, Metën dhe Bashën për guvernatorin, emri, ekskluzivitet i presidentit. Kreu i shtetit, ligj organik për presidencën, data e zgjedhjeve brenda afatit nga mesi i dhjetorit. Zbardhet ngjarja e plot, masakra, vrasje 4 fisht i dyshuar djali i deputetes Kostandin Gjuvani. Rama, Kostandini do ta ketë të gjatë rrugën e kthimit në shtëpi. Basha, fëmijë pushtetarësh, lëvizin me armë, krimi gjunjëzon shtetin. Luiza Gjuvani jep dorëheqjen drejtësia të bëj drejtësi. Debati në kuvend, deputetët e Partisë Socialiste kundër gjobave për kutin, vendim absurd, s'ndodh në Europë. Vendimi për kryetaren e AMA-s, apeli heq masën e pezullimit për Endir Bushatin e rikthen në detyrë. Koment, loje rrezikshme me guvernatorin e Bankës Qendrore, nga Ervin Kaduku. Vendimi, tabelat, sa do t'jen bursat për nxënësit dhe studentët, ja kush përfiton më shumë. Aratisja, tentativa e aratisjes, mbeten në burg, gardianët dhe bashkëpunëtori. Debatet mes të majtëve, komisioni jashtë mbyll dyert në diskutimin për ambasadorët në faqen 7. Shojmotej, bilet, kriza morale, po bën kërdin, nga Artan Fuga. Financa ime, ndërtimi i buxhetit familjar, si të llogarisni shpenzimet dhe harxhimet. Ndryshimi i pensioneve të minatorëve, suplement që vjen më i zgjeruar në faqen 13 në brendësi të gazetës Standard. Ne këtu kemi përfunduar edhe me titujt kryesor të gazetës Standard për t'ia lënë radhën në këto çaste pikërisht gazetës shqiptare, shohim titullin kryesor, 4 të vrarë në pub. Ja dialogu për para masakrës. Dëshmitari okular, viktimat i kërkuan Gjuvanit diçka versie.
Dëshmitari Edisoni I tha Kostandinit, ej, pi alkohol, mos pi mend. Djali I deputetes së Partisë Socialiste vret 4 vet pas sherrit në lokal. Precedenti I vrasjes, prokurori kërkoi 3 vite burg për Gjuvani. Rama Kostandini rrugë gjatë për në shtëpi. Luiza Gjuvani të bëhet drejtësi, jap dorëheqjen si deputete e Partisë Socialiste. Xhaxha I Arbër Demirajt I tha të atit në telefon, po vi. Arsimi, Ministria, 2065 mësues jashtë profilit nuk shkarkohen. Preç Zogaj, dëshmia ime për fillimet e demokracisë. Petrit Malaj, paparisto, profesionist e qytetar model. Rikthehen në Shkodër 5 heronjt e vikut. Ismet Haxhia, komisariati I Tropojës në 98-ën ishte e një qerë dhe kriminelësh. Dorheqja si spektakël makabër, një shkrim nga Mimoza Koqiu. Enkelejda Zeko, Fair Play, një program televiziv për të gjithë. Këto ishin në titujt kryesor të gazetës shqiptare, ne pas titujve të saj, do të shohim të tjera zhvillime në përmjet tjerë titujve, do të jemi me gazetën Telegraf, falsifikohen protokollet e universiteteve publike, pështu hapet e përditshmja Telegraf, pas denoncimeve të nënpunësve të universiteteve, prokuroria nisetimet për shkeljen e ligjit në regjistrimet, master, falsifikim dokumentesh, dhënje diplomash të pavlefshme dhe rekrutime nepotike me konkurse fiktive, ja faksimilet e regjistrave të korespondencës. Shohim të tjerë titujt, flet inxhinieri Emin Musliu. Ja si e ndërtuam në nëntor të 1949-ës, hidrocentralin e partë të Selitës si pas projektit rus, Ulza, Shkopeti dhe dy bistricat I hapën rrugën gjigandve të Fjerzës dhe Komanit. Në faqen 11. Shohim mëtej, krimi trondit Tiranën, 4 të vrarë për gjakin lokalin e natës, arrestohet Kostandin Gjuvani, autori kryesori masakrës, reagon politika shqiptare. Kujtimet e Skënder Luarasit, Korça, qendër e rilindjes apo qerë dhe filogrekësh dhe korupcioni, Familia Qiriazi dhe letra e Agollit. Intervist me Mira Meksin, mallkimi I priftëreshave të Iliris, psikologjia e personazheve real, historik, I përgjigjet botës ilire. Priftëreshat janë edhe erojtaret e emisionit Teutës në faqen 16. Opinione dhe komente, një malsore që nderon kombin shqiptar nga Frank Shkreli. Korupcioni aleat me qeverit nga Agonezha. Shqiptarët e Alaskës nga Dalip Greca në faqen 18. Ministri Ditmir Bushati dhuna në stadiumin e Beogradit dhe vizita e Ramës në Serbi, në bashkimin e Europian për 10 vjet në faqen 5. Erion Veliaj, jasa do tjetë pensioni I minatorve si pas ligjit të ri, ullet mosha e pensionit rriten kontributet në faqen 8. Pasuria kombëtare, KLSH kallëzon prokurori 7 drejtuesit e AKBN-s, favorizuan bankat, minierat dhe naftën në faqen 7. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Telegraf, ne pa umbërkohemi njëherë do të fokusohemi tek të tjerë tituj, do të jemi me një tjetër të përditshme. Në këto momente do të jetë gazeta Tema, e cila sot hapet me krye titullin për gjaket Tirana, 4 të vrarë, arrestohet Kostandin Gjuvani në faqen 3. Nishani në 10 orë dekretoi datën e zgjedhjeve në faqen 11. Antena brenda familjes, Kunati harton dosjen e Kostandinit. Blatter fajson indirekt UEFA-n për ndeshjen Serbi-Shqipëri. Në faqen 16. Editorial nga Mero Baze, vrasja e pandëshkueshmëris. Nga Ilir Levonja do të lexoni, jam me ty, Luiza. Nga Ilir Paço do të lexoni, fatkeqësit që ndjekin Edi Ramën. Në faqen 9.
Vendimi I gjykatës, Konstantin Gjuvani u dënua vetëm 2 vjet për vrasjen e një të riu. Luiza Gjuvani kërkon falje për të birin dhe jep dorheqjen si deputete me slotësh. Rama, pandëshkueshmëria ka marrë fund më 23 qershor, shembulli I Luizës e provon këtë, në faqen 6 dhe 7. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Tema, ne me njerë do të zhvendosemi tek një tjetër e përditshme, shojmë titujt kryesor të gazetës Shqip, masakra për pazaret e drogës, djali I deputetes vret 4 veta në një klub nate në Tiranë. Dëshmitarët rindërtojnë skenën e krimit, Konstantin Gjuvani I qëlloj një nga një në kokë dhe në zemër, më parë shkëmbyen pije. Luiza Gjuvani lë mandatin drejtësia të bëjë drejtësi. Rama koha e dy fytyrësis ka marrë fund. Kush janë 4 të vrarët në lokal, historit dhe lidhjet e tyre? Lulzim Basha dhe Shkëlzen Berisha akuza qeveris në faqen 4. Shohim mëtej vendimi I qeveris, taksa e makinave nuk do të rritet, zyrtarizohen ndryshimet në paketën fiskale, drafti dërgohet në kuvend. Kundër serbizimit të politikave ndaj minoriteteve, nga Arber Zaimi. Çfarë po ndodh me të kaluarën tonë, nga Fadile Pajan, faqen 9. Nishani thërret Ramën, Mecën dhe Bashën, presidenti do të bisedoj sot për dekretet e mbetura Pezull dhe guvernatorin. Libri si u vra Ali Pasha, fjalët e fundit për Vasiliqin, në faqen 20. Champions kalojnë Reali dhe Borussia, nat makthi për Arsenalin, në faqen 22. Shohim shkrimet ndryshe, psikologji, fobit që na pengojnë të ndjeki mundrat, në faqen 17. Misteri skuadra franceze e gjuetarve të alienve në faqen 18. Japoni hekurudha me 500 km në orë do të bëhet realitet në faqen 19. Kemi përfunduar me shkrimet ndryshe, por me të gjithë të titujt kryesor në fakt të gazetës Shqip, e radhës do tjetë e përditshmja politike gazeta Integrimi, shojmë titullin kryesor të saj, Integrimi I Ballkanit Perëndimor, Ilir Meta, e vetëmja sfide jona është bashkëpunimi për progres të rajonit. Konferenca kreu I kuvendit të respektojmë njëri tjetrin dhe standardet e europiane në faqen 2 dhe 3. Prononcimi për mediat në çdo moment opozita është e mirëpritur për të përmbushur përgjegjësit e saj në parlament. Vizita në kryegjyqatën botërore për festën e bektashinjve, kryetari I kuvendit Ilir Meta, ditë e madhe që simbolizon sakrificat në emër të lirisë dhe besimit. Fjala e deputetes Silva Caka, gruaja shqiptare, rol të paçmuar në luftën antifashiste nacional çlirimtare dhe në përpjekjet për zhvillimin e vendit. Përkujtohet në Berat 70 vjetori I Kongresit të parë të Bashkimit të Gruas Antifashiste Shqiptare në faqen 4. Koment fituesit dhe humësit e rinj të lindjes së mesme nga Joshka Fisher Project Syndicate vjen faqen 7. Ministri I Drejtësisë në aksionin OSHE kundër vjedhjes. Nasip Naço nuk do të ketë asnjë amnisti për ata që vjedhin dhe abuzojnë me energjinë elektrike. Ministri I Mjedisit Lefter Koka, ruajtja e faunës së egër, moratoriumi 2 vjeçari I gjuetis është rezultativ. Masakër në Tiranë, 4 viktima në lokalin e natës, arrestohet djali I deputetes Luiza Gjuvani. Meta të gjithë janë dhe duhet të jenë të barabartë për paraligjit. Rama, drejtësia të bëjë detyrën, Gjuvani dorëzon mandatin. Këto ishin titujt të kryesor të të përditshmes politike integrimi e radhës në këto çaste do tjetë një tjetër e përditshme, do t'jemi pikërisht me gazetën Mapo, shohim kryetitullin e saj, çfarë ndodhi në lokalin e masakrës, një përleshje në një klub nate në Tiran, përfundoi në një masakrë me 4 të vrarë dhe një të plagosur. Autori sipas hetimeve është djali I deputetes Luiza Gjuvani për cilin ka dyshimet forta se ka qëlluar me pistolet ndaj Enea Gjajt dhe Edison Jahos, ndërkohë që Arber Demiraj
ka marrë dy plumba vdekje prurës aksidentalisht, ashtu si edhe klienti tjetër në lokal, 60-vjeçari italian Paolo Azzola. Konflikti dyshohet të ketë nisur për konsumin e një sasie droge me styre, Luisa Giovanni lë mandatin e deputetit, drejtësia të bëj drejtësi, në faqen 4. Kërcënimi i Giovannit për policin më lërë të iki se do të vras edhe ty. Djali i deputetes kapet me pistolet në dorë 70 metra larg vendit të ngjarjes. Rrëfimi i oficerëve të policisë që kryen arrestimin e djalit të deputetes e rrethuam pranë fakultetit ekonomik, na tha se mund të na vriste nëse nuk e lejonim të largohej, ngriti armën dhe kundërshtoi, por nuk qelloi. Shohim të tjerë tituj të gazetës Mapo, në brendësi do të gjeni buxheti 2015, Rama dyfishon fondet të vetes, ja ul presidencës. Paketa fiskale, qeveria sbrapset nga rritja e taksës së makinave, hiqet ndihma ekonomike për 20.000 personë. Guvernatori i ri, Nishani, premton se kandidatura e tij do të votohet nga majoranca. Gjykata kthen kryetar Amas Bushatin, Peza do zgjedhim kryetar të ri. Vrasjet meta të gjithë duhet të jenë të barabartë për para ligjit. Promovimi në UET, Zoga e zbulon enigmën e fillimeve të demokracisë. Afër dhe larg, drejtësia që vrau dje, në faqen 2. Ishin këto titujt të kryesor të gazetës Mapo, kemi përfunduar me këtë të përditshme për t'ja lënë në radhën në këto çastet, përditshmes politike gazetës Rilindje Demokratike, e cila sot hapet me kryetitullin Pushteti i Mafias. Giovanni në kërkim, britte me armë në mes të Tiranës. Si liroi Rama nga burgu Giovanni, një tjetër shkrim referuar ngjarje së rënd ditën e djeshme dhe reagimeve mbi të në fakt. Shojmëtej Basha krimi ka gjunjëzuar shtetin. Një shkrim që sigurisht vjen më i zgjeruar në faqet e brendshme të gazetës Rilindja Demokratike. Rama e lozhe Gjuvanve nuk ngushëllon familjet e viktimave. Dora e ngrohtë e Ramës dhe vrasësit e oborrit. Këto ishin edhe titujt kryesor të gazetës përditshme politike Rilindja Demokratike. Ne do të ndalemi tek Tirana Observer për të parë kryetitullin e saj fillimisht, si ndodhi vrasja e katër fish, të gjitha detajet e masakrës. Konstantin Gjuvani, autori të gjitha të shtënave, sinisti sherri për drogën dhe tentativa për aratisja. Profil, ja kush është Konstantin Gjuvani, i dyshuari kryesor për masakrën. Si u falë në 2011, ndosja Konstantin Gjuvani ja si u privilegjua nga drejtësia. Deklarata, policia, Gjuvani u kap me armë në dorë, bëri rezistencë. Luisa Gjuvani lë mandatin, Konstantini mbetet djali im, drejtësia të bëj drejtësi. Rama, Luisa fatkeqe, djali do ta ketë të gjatë rrugën e kthimit në shtëpi. Opinion kur bëksojnë njerëzit e drejtësis nga Luan Kurti. Hijet e një maj mali nga servet tartari. Opinioni radhës, armiku i radiotelevizionit publik shqiptar, një nder që duhet të më arsyetohet. Nga Ilir Nikola. Shojmëtej, akuza, opozita, krimi dhe qeveria janë një të pandarë në fashën 6. Kodi i ri rrugor do hiqen makinat me gaz dhe ato me timon anglez. Guvernatori i ri, Nishani, nis konsulta takon metën të enjtën. Protesta rrezikojnë vitin akademik studentët e mjekësisë gati për grevurie. Cilat janë ushqimet ideale gjatë 7 zënis, këshilla mbi shëndetin vi në faqen 17. Anketa vota nga fansat italian për Elaj Dadanin në faqen 10. Dosier zbardhë dhe ditari luftës i Komandës Supreme Gjermanë, faqen 14. Miliarderët 10 sportistët më të paguar në planet, në faqen 20.
Këto ishin edhe titujt kryesor të gazetës Tirana Observer, fokusohemi tek e përditshmja politike e zëri i popullit, e cila sot qelet me krye titullin Rama drejtësi për ngjarjen kriminale. Koha e dyfytyrësisë së qeverisë mbaroi në 23 qershor. Shojmotej, Gjuvani jep dorëheqjen. Këto ishin edhe le themi shkrimet dhe reagimet mbi ngjarjen e djeshme, fokusohemi me tjerë tituj, Veliaj, pensionet e minatorve do të trefishohen me ligjin e ri. Bushati të hapim një kapitull të ri në marrëdhëniet Shqipëri-Serbi. Kryetari i kuvendit në konferencën rajonale për rritje ekonomike, fuqizim rajonit si një i tërë. Gjermeni në Londër, qeveria shqiptare e konsideron turizmin një aset publik. Naço nuk do të ketë asnjë amnisti ndaj vjedhësve të energjisë. Arsimi profesional 40% më shumë fonde në vitin 2015. Opinione, Shqipëria dhe shteti ligjor nga Stadedin Çeliku. Skaneri i ministres Nikola për arsimin nga Petrit Zili. Këto ishin edhe titujt të kryesor të përditshmes politike e zëri i popullit, fokusohemi me të tjerë tituj gazetash, por fillimisht do të jemi me të përditshmet sportive, fillimisht me gazetën Gol, pasi kemi disa të përditshme sportive për të lexuar edhe titujt kryesor që padyshim përcjellin zhvillimet më të fundit nga bota e sportit. Blatter fajson UEFA-n për incidentet në Serbi-Shqipëri. Numri 1 i qeverisë futbollit botëror me diplomaci u shpres se UEFA duhet kishte evituar shortimin e dy përfaqësuesve. Kërçiku kualifikimin e sigurojmë që në ballsh. Partizani pret një sfidë të nxehtë në Lushnjë. Klubi largon lojtarin nga Shkodra, sherr me Rajnerin, Vllaznia përjashton Riad Shalën. Serbi urdhër arresti për Ivanin e tmerrshëm. Këto ishin titujt kryesor të gazetës së përditshme sportive Gol. Ne kemi përfunduar me këto të përditshme, por do të mbetemi sërish me titujt sportiv. Do të jemi me gazetën Sport Plus. Shohim krye titullin 14 tetori, Blatter fajson UEFA-n. Serbia dhe Shqipëria nuk duhet të ishin në një grup, në faqen 11. Opinion nga Gerti Çarçani, posolle medalje, merr vetëm buzëqeshje. Champions, Roma, formaliteti i fundit për Bayernin e Munihut. Fitoria me CSKA në rruga e vetme për Manchester City. Barça viziton Ajaxin, kanibali rikthehet. Lodhja armiku i vetëm për Chelsea në Sloveni. Sportingu kërkon hakmarrjen ndaj Schalkes. Shojmë motej shtyhet edhe 24 orë prezantimi i Ramelës. Në faqen 7. Tifozi 156 km me biçiklet për të parë Bardhe Blut. Në faqen 3. Sekretet e kryesimit trembin korçarët. Në faqen 5. Çiklizëm Giro e Italisë 2016, 3 etapa në Shqipëri. Në faqen 21. Champions League, Pirlo dhe Pogba nderojnë Juventusin. Benzema jep biletën kualifikuese Realit, në faqen 12. Këto ishin titujt kryesor të gazetës përditshme sportive Sport Plus, fokusohemi tek Sport Express, sërish me titujt sportiv, Blatter, UEFA gaboi me ndeshjen Serbi-Shqipëri. Presidenti i FIFA-s akuzon Platinin që vuri në një grup dy vendet me konflikte në të shkuar. Champions League, mbrëmja e shqiptarve, Hasi jep leksion Wengerit. Trajneri shqiptar ndalon Arsenalin në Londër në një ndeshje të pabesueshme kur topçinë kryesonin 3-0 pas 58 minutash. Në fund, tekniku francez nuk i dha as dorën. Pogba mban Juve në Europë, mjafton Benzema, Reali pret biletën në faqen 13. Tirana, Kërçiku, rikthimi në vendin e parë, çështje kohe. Partizani ishi trashis, festoj po shënova në Lushnjë. Vllaznia shau trajnerin, klubi largon Riad Shalën. Objektivat Kuksi lufton në dy fronte, titull dhe kup. Kategoria e parë, Lushnja luan me mungesa sot ndaj Partizanit. Ndreca si po e ngrem futbolin e Mamurasit.
Gashi shkëlqen me gol në fitoren e thellë të Baselit. Bayern Roma për Guardiolën të harohet 7-1. Italiani Ramela zbret në fush, sot pritet të drejtoj skuadrën. Burime pranë klubit konfirmojnë akordin me trajnerin. Në faqen 7. Jo sa jemi në ritmin e duhur, Partizani flasim nga Entja. Trajneri i kampionëve shmang komentet për kryendeshjen. Detajet gjeni në faqen 3 në brendësi të gazetës Sport Express. Ne këtu kemi përfunduar të nderuar shikues, jo vetëm me të përditshmet sportive, me zhvillimet më të fundit nga bota e sportit, por njëherësh edhe me pasqyrën e shtypit të ditës së sotme. Pam së bashku, lexuam nëpërmjet titujve kryesor, pothuajse të gjitha gazetave të përditshme në vend, që zhvillimet ishin fokusuar pikërisht tek ngjarja e rëndë që ndodhi ditën e djeshme në kryeqytet për vrasjen e 4 fisht dhe më pas reagimet nga politika, por jo vetëm. Në këto tituj ishin përqendruar të përditshmet gazetat, por edhe sigurisht nuk mungonin zhvillimet apo çështjet e tjera të rëndësishme apo shkrimet me tematika të ndryshme. Ne shkëputemi për pak publicitet, kthehemi në studio bashkë sërish me të tjera zhvillime të rëndësishme. Jemi sërish bashkë në studio këtë radhë për lajmet kryesore të 24 orëve të fundit. Padyshim janë lajmet shkëputura nga edicionet informative respektive të ditës së djeshme transmetuar në ekranin e Channel One. Do të ndalemi fillimisht në ngjarjen që shokoi e tronditi mbar opinionin publik, jo vetëm ndjen kryeqytet, por në mbar vendin. Për vrasjen e 4 fisht, por edhe për dy persona që mbetën plagosur, fillimisht zanafilla se si ndodhi ngjarja dhe skema që aq sa mundej të zbardhej nga policia deri ditën e djeshme, e më pas ndalemi me reagimet. 4 të vdekur dhe 2 të plagosur është bilanci i tragjik i një konflikti me armë mestërinjve. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit në një lokal nate pranë Fakultetit të Gjuhëve të Huaja. Fillimisht, përplasja ka nisur brenda në ambientet e lokalit për të vijuar më pas i jashtë. Nga veprimet e shpejta të policisë është bërë mundur kapja në kohë reale e autorëve të dyshuar të kësaj ngjarje, të cilët janë shtetasit Konstantin Gjuvani, 25 vjeç, ndjali i deputetes Luiza Gjuvani, Erald Sida, 24 vjeç, Sida Albano Balcaj, 19 vjeç, ndërsa janë shoqëruar në polici shtetas të tjerë të cilët ishin të pranishëm. Viktima e parë ka qenë Edison Jaho, 36 vjeç, lindur në Ersek dhe banues në Tiranë. Jaho ka punuar më parë si snajperist në forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Viktima tjetër është Enea Xhaj, 38 vjeç, lindur në Berat dhe banues në Tiranë. Enea ishte babai një djali, ndërsa kohë më parë ka qenë emigrant, ku dhe kishte punuar si kuzhinier. Viktima tjetër është Arbër Demiraj, 19 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë. Arbri, i cili mendohet se është vrarë aksidentalisht, ishte dhe shok me autorët e krimit. Kjo foto që Channel One disponon tregon autorin e krimit Albano Balcaj dhe viktimën Arbër Demiraj teksa darkojnë bashkë. Viktima 4 është Paolo Azolo, 60 vjeç, me shtetësi dhe kombësi italiane. Ndërkohë nga kjo ngjarje kanë mbetur të plagosur edhe dy persona, të cilët janë shoqëruar menjëherë në spitalin e traumës në kryeqytet. Sipas policisë, autori i parë i dyshuar, shtetasi Erald Sina, është kapur në afërsi të vendit të ngjarjes, ndërsa autori i dytë po lëviste në drejtim të godinës së Fakultetit Ekonomik. Menjëherë u bë rrethim i godinës dhe kapja e autorit. Ndërkohë që autori i tretë i dyshuar, Konstantin Gjuvani, është kapur rreth 70 metra larg vendit të ngjarjes, teksa po tentonte të largohej me pistolet në dorë. Në momentin e arrestimit ai bëri dhe rezistencë ndaj policisë. Pas kapjes edhe ndalimit autorëve, është bërë shoqërimi i tyre në ambientet e drejtorisë së policisë së qarkut Tiranë. Gjithashtu morën masa për shoqërimin e 9 personave të pranishëm në vendin e ngjarjes. Nga kryeqytja e vendit të ngjarjes janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale 2 armë zjarri të llojit pistolet, 6 gëzhoja fishekësh, si dhe 2 automjete Mercedes-Benz, njëra prej të cilave me targ TR0250N. Nga burime jo zyrtare bëhet me dije se 3 nga viktimat janë vrarë me plumb në kokë, ndërsa shtetasi italian ka një plumb në zemër. Edison Jaho, Enea Xhaj, u gjetën pranë portës hyrëse të lokalit, ndërkohë që përballë këtij lokali është gjetur i vdekur brenda makinës shtetasi Arbër Demiraj. Mendohet se autorët e krimit kanë tentuar për ta çuar në spital shokun e tyre. Familjarët kanë shkuar rreth mesditës për të tërhequr trupat e 4 viktimave.
Në fakt, një prej autorve tashmë të arrestuar të vrasjes 4 fisht dje në Tiranë është edhe djali I deputetes së Partisë Socialiste Luiza Gjuvani. Në fakt, gjatë mbrëmjes djeshme në një konferencë të përbashkët për shtyp, kryeministri I vendit Edi Rama I shoqëruar edhe nga deputetja e Partisë Socialiste Luiza Gjuvani dolën në një konferencë prapë për mediat ku për para publikut deputetja Gjuvani paraqiti dorëheqjen kryeministrit Rama, ndërkohë kryeministri kërkoi që drejtësia të bëjë drejtësi. Ndjekim deklaratën fillimisht të deputetes, ish deputetes tashmë Luiza Gjuvani. Kryeministri I vendit Edi Rama në një fjalim pasues të deputetes Luiza Gjuvani u shprehi tronditur nga ngjarja e rënd kriminale që ndodhi në të gdhirë të ditës së martë në kryeqytet. Duke shprehur keqardhjen për familjet e viktimave, por edhe dëshpërim për familjet e autorëve të krimit, Rama theksoi se koha e mosndëshkimit të fëmijëve të zyrtarëve tashmë ka ikur. Unë di me siguri që koha e dyfytyrësisë së qeverisë në luftën me krimin dhe me kundërvajtësit ka perënduar në 23 qershor. Koha e djalit që nxirrte babën përpara për të mohuar baxhanakun e vet nga salla e konferencave të kryeministrisë, apo për ta trajtuar New York Times si letër higjienike. Nga foltorja e kuvendit, kur 26 vet, shqiptarë të pafajshëm, ishin pjekur gjallë nga shpërthimi I korrupsionit familjes në pushtet, ka mbaruar në 23 qershor. Por kreun e qeverisë ky fakt vërtetohet më së miri edhe nga pozicioni I policisë së shtetit. Çfarë u provua përsëri sot? Përse policia e shtetit është në krye detyrës ndaj kujtdo qoftë që I del përpara si objekt I punës së saj. Rama vlerësoi maksimalisht familjen Gjuvani, që për fatkeqësi u ka rënë përpjesë një djali lidhur me botën e krimit. Është një burr 26 vjeç, që është tragjedia e gjallë dhe e pamerituar e dy prindërve të mrekullueshëm, cilës s'kan asgjë, absolutisht asgjë të përbashkët me pushtetin e krimit, me politikën e përfitimit, apo me jetën e ulët, përsa gruaja dhe nëna, të cilës I ra sot fatkeqësia, ta jetoi në çdo qeliz vetvetes. Vërtetën asaj shprehjes ç'të bën fëmia, s'ta bën as perëndia, dhe që si asnjë burr më parë në këtë vend u tërhoq nga angazhimi politik për një sens etike të panjohur deri më sot në Shqipëri, I përket jetës së lartë, për nga erdhin politik. Kryeministri I vendit e mbyll fjalimin e tij me një mbështetje morale për çiftin e artistëve Gjergji dhe Luiza Gjuvani. Miqësia ime me Luizën dhe me Gjergj Gjuvanin I ka rënjët larg në vite, ku ishin student në Akademinë e Arteve. Suksetet e tyre në krimtari më kanë bërë të ndjehem krenar që jam miku I tyre dhe I tillë do të jem deri në fund. Nuk do të isha dashur kurr që të ndodhte kjo gjë, dhe as që të ndodhesha sot përballë dhimbjes së tyre prindërore. Vrasja e katër fisht tronditi mbar opinionin publik, jo vetëm për ngjarjen në rënd, por edhe për faktin se si një I ri I ardhur në jetë nga një çift intelektualësh arrin të kryejë një masakër të tillë. Këto ishin deklaratat e kryeministrit Edi Rama në këtë konferencë. Tani do të ndjekim edhe deklaratat e momentit të konferencës ku doli dhe paraqiti dorëheqjen përpara kryeministrit Rama publikisht, pikërisht ish deputetja e Partisë Socialiste Luiza Gjuvani. Ndjekim bashkë deklaratën e saj. E kuptoj se sot gjëja më e lehtë dhe më e thjeshtë është të fajsosh prindrit për familjen e Konstantinit. Edhe pse nuk bëhet fjalë për një fëmijë, por për një burr, 26 vjeç. Edhe unë edhe Gjergji, përfaqësojmë një familje që nuk ka asnjë lidhje me krimin. Të dy njerëz lidhur me artin dhe kulturën, të përkushtuar ndaj profesionit, prindër që si çdo prind dëshiron më të mirën për fëmijën e vet, por me sa duket, pas kemi qenë të pafat në këtë drejtim. Ngjarja ndodhur sot në të gdhirë është tragjike. Por ajo ngjarje nuk ka asnjë lidhje me familjen e Konstantinit. Nuk ka lidhje as me prindrit e tij, as me mandatin që unë nëna e tij ushtroi. Janë katër familje që sot vajtojnë humbjen e njerëzve më të shtrenjtë. Katër familje që sot kërkojnë drejtësi. Dhe drejtësia duhet të bëjë drejtësi.
Drejtësia duhet t'i trajtojë të gjithë të barabartë përpara ligjit. Kush është prind më kupton. Kush është nën më kupton edhe më mirë. Kostandini është djali im dhe pavarësisht të gjithave, ai do të mbetet djali im. E pikrisht pse një nën duhet të gjendet në krah të fëmijës edhe në momente tragjike si kjo, me bindjen se drejtësia duhet veprojë me rrethësi ndaj çdo kujt që shkel ligjin edhe kur bëhet fjalë për fëmijën tënd, për të hequr çdo lloj alibije, çdo kujt që mund të shkojë në përmend se ligji nuk zbatohet njësoj për të gjithë, në pamundësi për të vazhduar të shërbej dhe të dedikojmë zonës që më ka zgjedhur, duke i kërkuar ndjesë, i kam paraqitur sot kryeministrit vendit dhe kryetarit të partisë socialiste, dorëheqjen time si deputete e rrethit të Saranës. Mos i ndodht asnjë prindi kjo që më ka ndodhur mua, e mos i ndodht askujt ajo tragjedi që ka ndodhur sot në të Gdhirë. Jam nëna e Kostandinit dhe ai do të jetë gjithmonë biri im. Nuk mund ta mohoj sepse është gjaku im. Po tërhiqem në thellësinë e dhimbjes me peshë të parehabilitueshme. Drejtësia le të bëj drejtësi. Ishte kjo edhe deklarata e ish deputetet së Partisë Socialiste Luiza Gjuvani. Ne do të ndryshojmë krejtësisht tematikën në fakt, do të flasim për lajmet mira, mira besimtar Bektashin kanë kremtuar ditën e martë, pikërisht festën e Ashures. Në këtë ditë begat, urimin e tij për gjithë besimtarët Bektashin e përcolli edhe kryetari i Shoqatës së Konsujve të Nderit në Shqipëri, zoti Yllin Droqi. Mira besimtar Bektashin kanë kremtuar të martën ditën e Ashures, e cila konsiderohet si dita e martirizimit të Imam Hyseinit, i cili u rrethua në shkretë tirën e Qerbelas, 1400 vite më parë dhe u vra së bashku me një numër të madh besimtarësh të tjerë, për të shpëtuar fjalën e vërtetë të Zotit dhe Islamin. Besimtarët Bektashin tregojnë si kjo ditë e shenjtë shumë e rëndësishme dhe urojnë vetëm paqe dhe begati për të gjithë. E dashurisë për gjithë njerëzimin, edhe për sigurisht për fen. Ashuria është një ushqim simbol që kujton, domethënë pas hidhrimit të vrasjes masakrës që është bërë. Ashuria është ditë Imam Aliut. Fetimin e Ashures po ja për imamin. Atë që por një nga besimtarët Bektashian e rrofen se si ajo e gatuan Ashuren. E marrim grurin, e fusim në ujë, për shembull një ditë përpara, që zbutet, e shtypim grur, misër, rrushta, tarra, edhe e zim, mirë. Pastaj marrim pak niseshte, që e piksim, edhe i hudhim këto produktet, rrushin e thatë, që merrat të ngjyrën, edhe është një diçka që është, që përkujtohet kjo festë madhe. Në këtë ditë të begat, urimin e tij për të gjithë besimtarët Bektashin, përcolli dhe kryetari i Shoqatës së Konsujve të Nderit në Shqipëri, zoti Yllin Droqi. Festa Ashures vjen pas 10 ditësh agjërimi të gjatë, gjatë të cilave përkujtohet sakrifica e besimtarëve Bektashin. Djali Viktoria dhe David Beckham duket se po ecën në rrugën e prindërve të tij, ndonse vetëm 12 vjeç. Së fundmi ai është kthyer në personazhin kryesor në videon e publikuar nga shtëpia e modës Burberry. E shohim bashkë. Romeo Beckham është ylli më i ri në fushën e modës. Vetëm 12 vjeç Romeo ishte personazhi kryesor në videon e publikuar nga shtëpia e modës Burberry për festat e fundvitit. Djali Viktoria dhe David Beckham, shfaqjet i mrekullueshëm në një kostum të zi me shallin tradicional të Burberryt, hedhur mbi shpatulla. 12-vjeçari luan rolin e Kupitit në Teatrin e Londrës, ku i jep dhuratën e dashurisë çiftit të ri, luajtur nga modelja Anna Dodds dhe kërcimtar Anders Hyrd. Shift,
Romeo zgjodh për herë të dytë nga drejtori ekzekutiv I shtëpisë britanike të modës, Christopher Bailey. Romeo edhe pse 12 vjeç, ka charm, stil dhe një energji të paparë. Jam shumë entuziazë dhe komod kur punoj me të, shprehet Bailey. Romeo duke se do të ndjek hapa dhe saatit në fushën e modelimit. Muzika e filmit të shkruar dhe regjistruar nga muzikanti britanik Ed Harkert. Me këtë material interesant, ne kemi përmbyllur edhe blokun e zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Kemi mbritur gjithashtu në sekondat e fundit të transmetimit live të Infomorning edhe për këtë mëngjes të sotëm në Channel One, por sigurisht është momenti që të qëndroni për pak minuta në shoqërin e rubrikës përditshme të Infomorning kalendari historik. Bashkë do të ndajemi këtu një ditë mbarë të gjithëve. Urta Kopshi. Më 5 nëntor të vitit 2007, sateliti I parë hënor kinez Change One hidhet në hapësirë. Një anije hapësinore kineze pa pilot, pjesë e fazës së parë të programit kinez Lunar Exploration. Kjo anije u emërua me këtë emër për nder të perëndeshës kineze me të njëjtin emër. Change One u lançua në orën 10:05 minuta më 24 tetor 2007 nga qendra e sateliteve Qichang Launch. Kjo anije largohet nga orbita hënore e transferimit më 31 tetor dhe hyn në orbitën e hënës më 5 tetor. Fotoja e parë e hënës nga kjo anije u mor në 26 nëntor të vitit 2007. Mëtej, më 12 nëntor 2008, një hartë të gjithë sipërfaqes hënore publikohet e pikërisht e prodhuar nga të dhënat e mbledhura nga Change One midis nëntorit 2007 dhe korrikut të 2008-s. Misioni ishte planifikuar për të vazhduar për një vit, por kjo u zgjerua më vonë dhe anija operoi deri më 1 mars 2009, kur edhe tërhiqet nga orbita. Më 5 nëntor të vitit 1937, kancelari gjerman Adolf Hitler dhe përfaqësuesit më të rëndësishëm të udhëheqjes ushtarake mbajnë një konferencë sekrete në Berlin. Gjatë këtij takimi Hitler I përvijoi objektivat e politikës së jashtme të tij për të ardhmen e afërt. Në afërsi të gjendjes së ekonomisë gjermane, statusi I riarmatosjes dhe situatës diplomatike, Hitler I parashikonte një luftë gjermane të pushtimit në vitin e ardhshëm dhe jo më vonë se vitin 1943. Koncepti I tij kombëtar socialist si dhe besimi I tij në nevojën për hapësirë shtesë gjermane siguruan justifikimin për planet e tij të luftës, të cilën ai e konsideroi si absolutisht të nevojshme. Më 5 nëntor të vitit 1911, piloti Kilbraith Rogers ul në aeroplanin e tij në Long Beach të Kalifornisë, duke plotësuar në këtë mënyrë fluturimin e parë nga një anë e Shteteve të Bashkuara në tjetrën. Këtë fluturim, piloti e bëri për të fituar çmimin prej $50,000 që kishte ofruar botuesi një gazete për fluturimin e parë nga një anë e vendit në tjetrën brenda 30 ditësh. Aeroplani I tij ishte pak më I madh se një balon me një motor me 35 kuaj fuqi. Rogers u nis nga gjiri Ship Shed I New Yorkut dhe gjatë ditës së parë ai mbuloi 134 kilometra duke fluturuar gjithsej 105 minuta. Ai cilësoi këtë si një fillim të suksesshëm, mirë po përpjekjet për të filluar udhëtimin ditën e nesërme ishin më shumë tipike të kësaj ndërmarrje. Ai u përplas me një kotes pulash dhe shkatroi avionin. Mekanikët e tij, të cilët ndiqnin një tren të posaçëm, e rindërtuan aeroplanin brenda 40 orësh dhe Rogers u kthye përsëri në ajër. Ai qëndroi gjithsej 82 orë 10 minuta në ajër me 70 ndalesa gjatë 49 ditëve për të përshkuar distancën nga një skaj I vendit në tjetrin. Megjithëse ai nuk e bëri udhëtimin brenda fatit për të fituar çmimin me para, Rogers u bë I famshëm. Pasi ai demonstroi se fluturimi transkontinental ishte I mundshëm.